Pra, mësimi të, të është mbi vendin e zbulesës. Embaniment ju thashtë që shkretëtira rafinon. është një ko për të ndërtuar forcën dhe është një vend i zbulesës. Ky është aspekti imi preferuar i shkretëtires. Dhe për të hapur këtë, dëshiroj të shkojmë të e klibri Isaias. Ne do të shikojmë të kisaia kapitulli 20. Zëri dikuj që vërtet në shkretëtir. Shtroni udhën e zotit. Hapni në shkretëtir një rukë për perëndin për tonë. Tani a e dini se për janë ata që vendosin shenjat e piksimit. Un personalisht besoj se ata kanë bërë një gabim këtu. Un mendoj se nuk duhet. A ishin ato dy pikat? këto dy pikat nuk duhet ishin atje. Duhet ishin këtu. Zëri dikujt që vërtet dy pika hap thonjzat në shkretëtir. Shtroni udhën e Zotit. Se unë e besoj këtë? Hapni në shkretëtir një rrugë për perëndin ton. Pra rruga përgatitet në shkretëtir. A e shihni se çfarë po them? Po, Joni ishte zëri që vërtiste në shkretëtir, mos më keq kuptoni. Por un po them që besoj vërtet që ky është kuptimi. Dhe tani, dhe ky është një paralajmërim i vogël, të mos e zmadhoj më shumë. Por ky është kuptimi. Shikoni se çfarë vazhdon të thotë Perëndia. Zëri dikujt që vërtet në shkretëtir përgatisni rrugën e Zotit. Hapni në shkretëtir një rrugë për Perëndin ton. Tani pyetja që kemi është, cila është rruga apo jo? Cila është rruga që përgatitet në shkretëtir? Shikoni këtë. Kjo është shumë e bukur. Shikoni tek Isaia 35. Shkretëtira dhe toka e that do të gëzohen. Aty do të jetë rruga kryesore. Ku ndodhet? në shkretë të tirë. Dhe një rrugë, një rrugë do të quhet rruga e shenjtë. Asnjë i papastër nuk do të kalojë në për të. Pra, rruga ku çdo vend dreda dreda është drejtuar, vendet e vështira të sheshuara, malet rrafshohen apo jo luginat mbushen, kjo rrugë është quajtur rruga e shenjtë. Pse është kaq e rëndësishme? Sepse shkruesi i Hebrejve thotë, kërkoni shenjtërinë pa të cilën asnjëri nuk do të shoh Zotin. Tani, Kur ju dëgjoni të shoh Zotin, mos mendoni vdekjen, të shkuarit në qell dhe nuk do ta shihni kur Perëndin. Unë e shoh këtë kështu. Unë e shoh atë si presidentin e Shteteve të Bashkuara. Kur isha 59 vjeç, mendoj ti dhe unë kemi qenë në 12 president. Ky është presidenti 12 apo jo? Ja? Unë kur nuk kam parë një president të Shteteve të Bashkuara. Kur në jetën time nuk kam qenë në prezencën e një presidenti të Shteteve të Bashkuara. Tani ka amerikan të tjerë që punojnë me presidentin çdo ditë. Ata janë miqtë të presidentit. Ata hynë në prezencën e tij, ata e shohin atë çdo ditë. Kur shkruesi i Ebrejve thot, kërkoni shenjtërinë pa të, të cilën askush nuk mund të shohë Zotin, ai po thotë. Nëse vërtet dëshironi të jeni në prezencën e Perëndis, atëherë ju duhet të kërkoni shenjtërinë. Dhe më pëlqen kjo në shkretë Sepse mbani mend, ne nuk mund të shohim vetë papastërtit tona. Fura e shkretë është ajo që i ekspozon ato që ne të mund të pastrojemi dhe të mund të kënaqemi në prezencën e ti. Dhe u mendoj se njerëzit duhet jenë të ndërshë me vetën e tyre. Nëse ju po jetoni në mëkat, ju nuk po i binde një përëndis, ju nuk po shion prezencën e Zotit. Êshtë si është si kur unë të kryja të rathi bashortore kundër Lizës dhe të shkoja në shtrat me vajzat të tjera, apo jo? Dhe unë teknikisht mund të jem ende i martuar me të, por ajo nuk do të ndaj me mua sekretet e zemrës së saj. Prezenca e Perëndis, kurdo që ta dëgjoni këtë, ky intimiteti me të. Shpesher, njerëzit pyesin gjithmonë, ata thonë, ku e merrti urtësinë për këta libra? Dhe un them, intimitet. Prandaj ja se un nuk dëshiroj të kryej tradhtiku ndrejt Perëndis dhe të shkoj në shtrat me botën, sepse nuk dëshiroj të humbas atë intimitet me të. Apo i kuptoni këtë? Pra, është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë që rezultati përfundimtar i shkretëtirës është përëndia që thotë, unë po të japë të mundësin të jesh në gjëndje të vishë në prezencën time, sepse përëndia nuk mund të ketë pa pasërti në prezencën e ti. Se? Sepse nëse a do të shfaqë dhe lavdin e ti, në pranit e një mëkati të qëllimshëm, do të kishit një situatë si të ananjes dhe safirës, si që pati në kapitullin e 5 të veprave. Prania përëndisi ishtë ta që e fort mi pjetrin, a doli dhe rrugët është fjala rrugët. Në numrin shumës, ata ishin shtrirë, dërgjesh në rrug, njerës të qalë, njerës të sëmur, njerës të pafuqishëm, dhe ata shëroshin ndërsa pjetëri thjesht e sa ty pranë, pra një e zotin bitë të ishtë aqe fort, kuptoni? Pra ndaj, kjo është arsyja, Pse zoti na jep një privilegjë duke në asiel në shkretë të tirë, sepse a i dëshiron të nazbuloj vetën e ti më shumë se sa duam ne që a i të nazbulohet. Mendoni për këtë. Unë dëshiroj që ju të mendoni për këtë. A i dëshiron të azbuloj vetën e ti të këty, më shumë se sa dëshiron ti që a i të të zbulojt. Kjo është e gjitha shtuja përse përëndia soli fëmite e Izraelit në shkretotir për një vit. Dua të themë, destinacioni mojësijut, për të cilin vazhdojnë dhe të thoshte faraonit, lere popullin tim të shkoj. A i nuk tha që ata do të shkonin të meri një tok të premtuar, a i të thoshte se ata do të shkonin në shkretotir dhe do të adhuronin, dhe pas ta në shkretotir dhe hynë pranin e prendis. Mendojni pak, Kjo është ajo që e bëri Mojsiu të mos kishte dëshirë të kthehej në Egjipt, vendi më i harlisur dhe vendi më i pasur në botë. Mojsiu është si un ka mbaruar punën me këtë vend. Un kam qenë në praninë e Perëndis. Un e di sa e mrekullueshme është kjo. Askush nuk e mund prezencën e Perëndisë. Kjo është arsyeja pse shkruesi hebrejve thotë se braktisi kënaqësitë në komoditetet e Egjiptit sepse ai po kërkonte një shpërblim dhe shpërblimi i tij ishte prani e Zotit. Pra Mojsiu kur i nzihera ta jashtë jo i sill në shkretëtirë dhe ju e dini ku po shkon ai? Po shkon në Sinaj, dhe aty kishte qenë ferishtë e zjarrit. Ai ishte si unë dëshiroj që ju të takoni Perëndin ashtu siç e takova unë atë, sepse kur ti takon Perëndin, ti nuk dëshiron të kthehesh pas. E shikoni çfarë po thënë? Pra dgjoni se çfarë Perëndia tha. Kur Mojsiu nziher jashtë të gjithë popullin nga Egjipti, Ata janë tani të këmbët e Malit Sinai dhe dëgjoni se çfarë thot Perëndia. Perëndia thot ju e pat atë që u bëra egjiptasve. Dhe si ju solla mbi krah shqiponja pran meje. Këto janë fjalët që do të thuash bijve të Izraelit. Ai po ja u thot këto të gjithve, 3 milionëve. I gjithë qëllimi që unë ju çlirova nga bota e Egjiptit është që t'ju sillja pran vetes, sepse unë dua një marrëdhënie me ju. Dua të them, a mund ta imagjinoni? Do të them, kam par gruan time të mbaj 4 bitan për 9 muaj. Dhe më duhet të duroja mungesën, pritjen e djalit tim. Kurse Liza nga ana tjetër i përkëdhelte, o oh, ndjeva një goditje të gjitha këto gjëra. Dhe un po them, po si arin këtë? Kurse ona si mund ta shoh atë për 9 muaj? Kështu vjen dita e lindjes, po dita e lindjes. Dhe un jam, jep, jep, sepse e di që janë të gjithë djem. Jep, dua të shoh djalin tim dhe ata dolën. Jam euforik apo jo? Mendoni sa i gëzuar jam si një baba. Ky është gëzimi që Perëndia kishte. Me zi kam pritur këta njerës që ishi në sklavërin e Egyptasve për 430 vjetë. Kam që një lumë të rëtu a vetën ti me ju. A i zbret e zbulon vetën e ti dhe ata të gjithikin. Pra kjo është problemi i vërtet, që shka këton ankesat dhe murmuritjet, sepse njerëzit ishin më të interesuar në bekimet e përëndis se sa të ishin në prezencën e ti. Ndërsa Mojsiu ishte më interesuar në prezencën e përëndis, ndje ishë këllqyushë me bekimet. Kështu duhet jetë jetë a Ne duhet të kemi pasion, për të qenë në prezencën e Perëndisë dhe do të shojmë bekimet që ai na jep ne. Por nëse ne kërkojmë bekimet dhe tolerojmë të qenit në praninë e tij, do të jemi në shkretë shkretëtir për të gjithë jetën tonë. Do të kemi të njëjtin përfundim siç e pati Izraeli apo ja, jo, ose siç pati mbreti Saul. Kur në një fragment të librit, kur flas për një prej shkretëtirave të, të mia, Si që dini, po them shkret të tirat, mbaj men që e para ishte interesante, e para ishte 18 muaj. Unë jo kam përshkruar juve në sesion e kaluar kur po përpichë shatë linja Ismailin, apo jo? Tani po kaloj një shkret të tirë plotësish në rrëshe. Duhet të them, shefi im, shefi shefi tim, të gjithë ishim për përja tim. Unë po fajsoesha për gjërat që nuk i kisha bërë. Ky ishte një test shkret të tirë, në rrëshe. I pari ishte mungesa e premtimit. Tani jam pastori të rinjive dhe po kaloja për mrekulli. Më në fund ishta gati të predikoja, për të cilën isha thirur të bëja, por tani të gjitha kanë me mua. Dua të them që të gjithë që janë të rëndësishëm në jetën time dhe po fajsojmë për gjëra që nuk i kam bërë, pra një shkretë të tir plotësisht ndryshe. A fleti ose një njohuri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqja për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh për zgjith gjuhën tënde, zgjith materialin e dëshiruar nga biblioteka e mave, libra elektronik, video mesajit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko të cloudlibrary.org. Dhe më kujtojt që përëndia më foli mua. Dhe gjithë kjo shkretë të tjërë, filloj kur unë isha si pastorit të rinjve, isha në stacionin më të madh televiziv të Floridas qendrore. Në minorën 10 të shtunës në mbrëmjet. Tani keni parasysh që jemi në mes të viteve 80, televizioni ishte gjithçka, nuk kishte media sociale, nuk kishte YouTube, nuk kishte asgjë të tillë. Kështu që gjithçka që njerëzit mund të shihnin ishte vetëm televizioni. Ne jemi në orën 10 të mbrëmjes, koha e më të lartë dhe unë jam aty për të arritur të rinj. Grupi i Nirinis po na mbështeste, pastori kryesor ishte i Gjithçka po shkonte më së miri. Ne po bëjmë reklam në një prej radiostacioneve më të mëdha të kriterave në të gjithë Floridën qendrore. Grupi i rinis po rritet. Numri tani është tre herë më i madh se ç'ishte me pastorin e mëparshëm. Dhe një mëngjes isha jashtë për të lutur. Dhe kam qenë atje vetëm për 10 muaj. Po lutesha dhe fryma shenjt më thot, do të të heq nga të qenit pastorit të rinjve. Unë do të dërgoj ty në lindje në bregun përendimor të shteteve të bashkora në Kanada, në kufirin me Meksikën, në Alaska dhe Hawaii për të qërënjosur, për të mbledhur dhe ndërtuar. Dhe unë isha imanitur. Dhe po lutesha jashtë dhe aty kishte bar të shkushtër, dhe kishte edhe pak baltë. Pas taj bari ishte i lartë e i harlisur. Fri ma shenjë në tha, kjo është ajo që do të bëj me jetën tënde. A i tha, bari shkurëtër është sa produktiv ke qenë në mretërin ti me deri tani. A i tha se pa pasërtit janë shkretë tira ku unë do të të sjelë ty. A i tha se bari gjatë ishte autoriteti dhe vajosja ku do të esësh kur të dalësh jashtë. Kështu këtheva në shtëpi dhe i tregova Lizës. I thash, kështu e kështu. Liza më tha, ku jemi ne? A jemi në fund të papas të Dhe unë i thash, jo, zoti më tregoj se jemi në fund të bari të shkurtër. Ne jemi duke o futur në shkretë të tjërë. 18 muaj të ardhshëm, supervizori i drejt për drejt bëri gjithçka që mundi për të përballtur emrin tim, për të më përzënë mua. Pra është një situatë plotësisht ndryshe. Dhe më kujtohet që shkoj keqe më keqe në një pikë, sa që unë djeva si kur zoti më tha të agjeroja. Kështu kalova një agjerim 20 ditorë, por agjerova vetëm vaktin e trekës gjithë do ditë. Dhe unë shkoja lartë e i korit dhe lutësha sepse as kush nuk mund të më digjonte. Më, më vonë kuptova se ata mundeshin, por gjithsesi, kjo ishte diçka që e irriton atë, ako më shumë, djalin që po përpiche i të më largonte. Por... Më pas kalova një periudhë 7 ditore kur nuk hëngra asnjë lloj dhe më kujtohet që isha në atë periudhë dhe po ngjitesha lart te kori dhe po lutesha dhe krejt papritur Kur ti e di që po lutesh për zell, krejt papritur nga goja ime doli kjo. Zot nuk ka rëndësi nëse jam në mes të një shkretë të tjera ku nuk ka asë njeri, apo nëse po i predikoj miliona njerëzve, unë do të bëjt e një të një, unë do të ndjek zemrën tënde. Papritur, kam bana të tundën dhe pashtë atë që po bënd e zoti dhe thash zot, kjo është pikërisht ajo që ti ke bërte kun. Ti më qove në vendin ku unë të shotu si trajimin time, dashurin time të parë, jo shërbesen apo ndoj gjë tjetër. Kështu që kur të vinë ndryshimi, unë nuk do të bëj një idhull nga ato që ti ke bërë për mes meje më parë. Unë nuk do të të lë ty si dashurin time të parë dhe të vë dashurin e shërbesës në vendin tënë. Zemra ime do të shëndroj drejt. Ky është një citimi drejt për drejt nga përëndi je, në të cilin flasë për këtë. Dhe kjo ishte një pik, një pik ndryshimi për mua. Unë kuptova se kënajsia ime e plot nuk vinde nga shërbesa. Vini re ajo që ndodh është se shërbëtorët bien në dashuri me shërbesat e tyre dhe humbasin shikimin e faktit pse janë duke shërbyer. Është për shkak të dashurisë tonë pasionante për Jezusin. Kështu kuptova se Perëndia po më mbronte mua nga krijimi i një idhulli, nga shërbesa. Dhe nëse krijoja një idhull nga shërbesa, kjo shërbes do të drejtonte jetën time. Kjo do të thotë që shërbesa dikton atë që bëj, do të thotë që shërbesa është ajo që më kënaq ose që nuk më kënaq. Nuk është kjo ajo që Perëndia dëshiron për ne. Nëse shikoni Mojsiun, Mojsiu është në anën e kundër të shkretë të tirës. Këtu a i po përpikja të shliroj Izraelin me aftësin e ti. Përëndia thot, ti ke nevoj për një eksperiencë në shkretë të tirë. A i është në anën e kundër të shkretë të tirës duke u kujdesur për delet për 20 vjetë, apo jo? Dhe më pas në ledzojmë këtë. përëndia vjen dhe a i manifestohet. Dhe shini se qëfar thot Mojsiu këtu. Ather Mojsiu tha, tani do të zhvendosem për të par këtë tani shini sepse? Në vargun tjetër lexojmë, Zoti vuri re që a ishte zhvendosur. Tani kjo është rëndësishme. Përëndia e pa që mojësiu ishte më interesuar se qëfar po ndothe në përëndin se sa ndoj një tjetër dhe përëndia e thiri nga mes i ferishtës dhe i tha Mojsi, Mojsi, a ju përgjigj, ja ku jam. Kështu mojësiu mori porosin të shkonte dhe të qliron të popullin e përëndis. Nëse shini të këgjon pakzori, ju do të shini se Luka kapitulli 3 thot thot Kurana dhe Kajafa ishin krye përfitërinj. Këta të dy po kryenin diçka shumë fetare. Ata kishin shërbesat më të njohura, dua të them, ata ishin djemt më të njohur në të gjithë kombin. Ndërsa po e bënin atë, fjala e Zotit erdhi tek Gjoni, ku në shkretë të tjerë dhe të gjithë njerëzit dolën për të dëgjuar atë. Ja çfarë donte të, të thoshte Jezusi kur tha: "Çfarë keni dalë të shihni në shkretë të tjerë? Një kallam që fryn në erë? A keni dalë atje për të parë dikë të veshur me rroba të bukura?" Dhe ata ishin në pallatet e mbretit. Ju dolët atje sepse atje ishte një njeri që kishte fjalën e Zotit në gojën e tij. Dhe është e mrekullueshme çfarë ndodh kur dikush kalon përmes këtij procesi dhe Perëndia vendos fjalën e Zotit në gojën e tyre. Tani ata nuk janë njëhon. Ata janë tani dikush që mbart me të vërtetë një mesazh nga qielli, apo jo? Dhe nëse shikoni prej ardhjën time, Qisë shka që ata më mësua në atë kish, ishte prosperiteti, besimi, pohimi i premtimeve të Zotit, bekimet e Zotit dhe trashgimi jonë. Ata nuk folën kur për shenë ata nuk folën kur për frikën e Zotit. Ishte në atë shkretë të tiri që përëndia zbuloj fjallën që unë duhet të mbaj për pjesën tjetër të jetës, në frikën e Zotit dhe shenë Kështu që nuk mund të them se isha i mësuar nga pastorët e mi dhe mësuesit e tij, sepse nuk e kisha dëgjuar kurrë këtë. Ishte ajo thirrje në shkretë të tir, kur un isha i dëshpëruar, që Perëndia filloi të më zbulonte veten e tij tek un. Nëse shihni tek apostulli Paul, shikoni këtë. Por po ju vënë në dieni, o vlezër se ungjilli që është pallur nga unë nuk është sipas njeriu, sepse edhe unë nuk e kam marr as e mësuar nga ndonjë njeri, por nëpërmjet një zbulese nga Jezu Krishti. Shkova në Arabi dhe u ktheva përsëri në Damask. Un do t'ju a lexoj nga fjalori i ri komentarit. Pse shkoi Pali në Arabi? Kjo është fjala direkte e tyre. Ekspertët kanë deklaruar që ai u tërhoq në Arabi për një kohë të gjatë lutje. Unë besoj që Perëndia e dërgoi atë në shkretëtirën e tij. Meditimi dhe reflektimi mbi përvojat e tij të tmerrshme që ai kishte kaluar. Fjala arabia është sërish te Galatas ve kapitulli 4 vargu 25 si vendodhje malit Sinai. Pra këtu është pali. Ai është një hebrej nga hebrej. Ai është një farise. Ai duhet të shkonte në Sinai. Unë duhet të sigurojmë që ajo që ka marrë nuk ishte dhe kjo është gjithçka që ai dinte. Kjo është gjithçka që ai dinte të bënte por besoj se fryma shenjtë e vendosi ato e çoj atje. Dhe kështu bazuar në këtë aludim, disa kanë spekuluar që pali u tërhoq larg në Gadishullin Arabik, në vetëm Alin Sinai, aty ku ligji u zbulua fillimisht Mojsiut. Sigurisht, kjo është e vërtetë. Nëse shikoni apostullin Gjon, ata u përpoqën ta vrisnin apostullin Gjon, duke e futur atë në një vazo me vaj të nxehtë. Kur ata e nxorën jashtë, ai doli duke lavdruar Perëndin. Ata thanë ne nuk mund ta vrasim këtë djalë, kështu që e dërguan në një ishull të shkretë të quajtur Patmos, dhe aty ai mori zbulesën e Jezus Krishtit. Nëse shihni Davidin, Davidi është në shkretë të tërë, dhe atje Perëndia i zbulohet si Zoti është bariu i dhe Davidi u bët bariu më i math i të gjithë Izraelit. Nëse shini të gjithë këta njerës në Bibël, ju do të gjeni zbulesën e përëndis, ajo që i mbajti ata për të gjithë jetën e tyre, erdi të, të, të re, këta, kur ata ishi në shkretë të tjërë. Pra ndaj aspekti imi preferuar, qëlimi i preferuar i shkretë të tirës, është sa ty përëndia e zbulon vetën e ti, dhe unë di, sa i do të bëj këtë për ju.